Don Quixote Cervantesit vjen me një frym ndryshe në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, nga trupa e balerinëve shqiptar në kujdesin e mjeshtrit Giuseppe Piccona, një shkëndi dashurie që flakëron zemrën e Kitrit për djaloshin berber, mërzitatin e saj që dëshiron martesën e bies me pasanikun më të madh të qytetit. Nga ky moment me rrjedh një histori plot emocione, intriga dhe dashuri. Në prag të premierës, prima balerina Adela Muçollari tregon për personazhin e Kitrit, zonjushës shapkëne që dëshiron pran të dashurinë e zemrës. Baleti Don Quixote dhe roli Kitrit është një balet cili ka një teknik shumë të lartë, që nuk është vetëm ana e interpretimit, por është edhe teknika e saj e lartë, kjo vepër të kthen të ndërrosh në veprat e dashurisë, magjinë e flirtimit të një çifti derisa ato arrin ëndrrën e tyre dhe në fund fare martohen të dy bashkë. Interpretimi elegant i balerinit Dion Gjinika është binomi pandashëm në dy shpirtra asfare të ngjashëm, nga njëra anë Basilio, djali thellësisht i ndjeshëm, e nga ana tjetër Matadori, i shfaqur si një djalë që i pëlqejnë aventurat e sfidat. Njëri prej roleve i ngjall nostalgjinë 21 viteve më parë, kur e kanë gjitur në skenë. Njëri është macho, kurse tjetri është një djalë simpatik që mundohet gjatë gjithë kohës që të ketë një marrëdhënie me Kitrin. Dhe kam kërcyer para gati 21 vite. Dhe përgjithësia është e një në çdo moment kur ne përballemi me skenën me publikun. Publiku do të rrugëtojë me balerinët e metingujt e muzikës spanjolle, me një galeri figurash të realizuara mjeshtërisht për të qenë sa më pranë originalit me mullin të erës, gruan perfekte të një idealisti dhe emocionet e dashurisë së vërtetë.